në këtë moment e kam kolegun tim Pironase, i cili ndodhet në shtëpinë e Marie Ibrahimi dhe i përshëndes të dy. Përshëndetje koleg, përshëndes edhe nënën e Maradonës. Po Deda, përshëndetje. Atëherë ndodhesh në me zonjën Marie, me nënën e Maradonës, e cila vazhdon ta ketë humbur djalin e saj, edhe pse informacione vijnë për hir të vërtetës, por ende asgjë konkrete nuk kemi për Maradonën. Po, Deta, kanë kaluar gati një vit e 6 muaj, qysh prej fillimit të gushtit, prej 1 gushtit 2019-ës, nga humbja e kontakteve të Maradona Ibrahimit, dhe deri tani nuk ka asnjë lloj informacioni të sakt që të mund të identifikoj vendodhjen e Maradona Ibrahimit në një lokacion të qenësishëm brenda territorit të Republikës së Shqipërisë. Atëherë, nën juve me informacionet tuaja që keni hulumtuar gjatë tyre muajve të fundit, në çfarë faze jeni deri tani? Unë dërgova vëllain tim në Sarandë, në Livadia të Sarandës. Atje në Livadia është ku mbliden mandarinat tek shkalla, është kandari që peshohen mandarinat. Dhe bëri kontakte me ca njerëz atje. Bëri 3 ditë vëllai tim. Një kryepraku që ka qenë kryepraku i fshatit atje, tha që një natë kisha unë e mbajta unë, sa më erdhi në shtëpi, tha ditë mjelesh, më tha disa. E mbajta një natë dhe të nesme një ku, tha. Më tha sa që do iki, tha. Se ku i kishëm për një fshat tjetër. Një tjetër, një bur tjetër në lokal atje ku është një lokal që pinë ata punëtorët që punojnë në mandarina, i sa vëllait të tim të njëjtat fjalë që tha ai buri që foli njëri në telefon në programin tuaj. Po. Që tha Maradonën, tha e mori një makinë zezë, tha, që në Livadia është bagjua, është edhe një stan. Ata janë dy vëllezër që konsumojnë këtë bagjon. Ai ishte nga Gjirokastra. Dhe e mor atë djalin, tha, e kini atje, tha. Të njëjtat fjalë që tha ai që foli ai dëshmitari, ai njeriu. Të njëjtat fjalë i tha i buri në lokal që gjeti vëllain tim, te kafenea. Mas e ka qenë i njëjti bur, se ai e pa në rrugë djalin, që e kërkoj ai shoferi, i tha ke parë në një çoban këtu, i tha nuk dija që kërkohesh, tha ai. Dhe djali këtë ja iku, i tha. Brodhi me vrap dhe mori zvarë dhe e futi në atë makinën e zezë. Një makinë nga këto, jo makinë vogël, që rrëson atyre. Po nga gjashmëria i prafroj i Maradonës? Po, ky është, ka folur e ka në program atë njëri unë që ka folur. Po, nga emri, po me emër e njifte? Po nuk arritë të pjose se e mori dzvarë a isa, e oki a isa. Unë isha tek qesma, sa dhe e e mori dzvarë. Dhe të njëjta pjallja, sa dhe e tek kandari. Po, atëre, daja i Maradonës, Piro, ka shkuar në Livadia dhe ka bërë verifikime. Po? Po. Po, na tregoj nëna, na tregoj. Vajti dhe bëri verifikime. Në çfarë faze janë verifikimet nga ana e vëllait tuaj? Nga ana e vëllait të tim vajti tek ai stani dhe doli ai stani që kish marrë në makinë dhe e ndo që i doli në mes të rrugës. E zboj vëllait tim nuk e la të futesh atje brenda, që të bënte kontroll. Atje është stani, është edhe baxhua. Janë të dyja bashk. Dhe janë dy vëllezër që punojnë atje. Dhe vllajti miku ka ndenjur 3 ditë atje në Livadia dhe nuk ka rritur të futesh dot atje. Unë prandaj desha të lafosesha me Odetën. E ka marrë, ka qenë telefon dhe punë të saja, nuk ma ka ngritur. Odeta ka dhe ajo hartë të saja. Më ka njoftuar edhe redaksia që zonja Marie... Dhe këto desha t'i thoshja dhe... Ka marrë disa herë në telefon. Një qoban tjetër, i ka marrë numrin, ja kam këtu në gjepë dhe ati numrin, po? E mori në telefon vëllaj, doli gruaja atia. Ai është në kufi me Greqin, stani që është ai me gjithë gruan. Dhe i doli gruaja dhe i tha, kemi një këtu, sa, po nuk në ka thënë emrin si e quajnë, tha. Ai ka ruar dhe emrin e ti tani. Kur e la vëllaj të mirë të në darkë, se hajde sa grua, sa, dalë të skjaroj me burë. Kur e mori në darkë, i doli një burë. Dhe i tha që nuk kemi një rinëve këtu, i tha. E ka marrë 2-3 erun atër, një riu në telefon, dhe më ka thënë që nuk kemi një ri këtu. Dhe nuk i kam thënë gjë që gruaja tha kështu, po e lash me haq. Thash unë, dua të lafose me Odetën. S'kam këmë të vete në Tiranë, më djalu. Ja, është gazetarion që vjen tek ju dhe jemi të dyja së bashku, zonja Marie, edhe pse nuk ju kam fizikisht në të studio. Thash të më merte në telefon Odeta dhe t'ja thoshia.
Po në fakt, Odeta, shumë herë zonja Maria dhe në kontakt me mua gjatë jo vetëm ditëve të fundit, po gjatë muajve të fundit, apo dhe vitit të fundit, nuk arreshtu duke komplimentuar emisionin që juve drejtoni, juve personalisht reportivin, për disponibilitetin që tregoni dhe për sensibilitetin që ish kushtuar kësaj çështje shumë të mpret për zonjën Marie, pasi është djali vetëm që i ka humbur gjurmët prej një gushtit të vitit 2019. Të paktë me këto indicje që ka përcjellë sot zonja Marie, po, ju dëgjoj. Në fakt, dua t'i kërkoj ndjesë zonjës Marie, e cila sa herë që ka qelluar të marri në numrin e redaksisë së emisionit Pa Gjurmë, unë nuk kam qelluar në zyrë, sepse më ka njoftuar gazetarët që zonja Marie ka kërkuar që të lidhet me mua, ndërkohë ndajemi këtë pas dite, vërtet nuk e kam zonjën Marie në këtë studio, por në përmjet jush, i dashur kolegë, Maria është, zëri saj është në studio në emisionit Pa Gjurmë. Dhe ne e dëgjuam informacionin që ajo dha ku vllai kishte bërë disa verifikime. Odeta, absolutisht po, kjo është e vërtet që ju e sapo thate, dhe zonja Marie, në fakt, edhe pak më përpara, unë ju thash që nuk lë vend telefonat pa komplimentuar juve reportivin apo dhe emisionin që juve drejtoni. Thjesht me fjalë është shumë e dëshpëruar, shumë e panikosur në fakt për situatën që po përjeton këtu e një vit e gjysëm, pra për humbjen e djalit. Dhe është mos e qartë. I kanë rreshtur të gjitha shpresat për sa i përket institucione shtetërore, kryesisht policinë apo dhe institucione tjera. Ka vetëm një shpresë, një besim, vetëm tek ju Odeta dhe tek emisioni që ju e drejtoni dhe natyrisht dhe për tek reportivia. Pra vetëm tek ju, pra mund ta përsërisni. Vetëm te Odeta kam. Nuk është nevoja ta përsërisni, të lutem koleg. Vajtë edhe në polici, bërë edhe një deklarat, atje do t'ja edhin prokurorisë, sa aji polici më përcoli dhe aji, ku di unë qarë ishte aji. Shefi krimeve nuk e di, një djalë, më mori brenda, bëri edhe një deklaratë, do të thrasë aji sa. As më sëriti, as më bëri, as një gjë. Biro, së lutem. Dhe këto, foli dhe me vllain tim në telefon, ai polici. Të tjera... Do t'a pyesësh zonjën Marie, në momenti që vllai i saj shkoi në livadhja të Sarandës dhe takoi një person i cili i konfirmoi që e kishte takuar Maradonën, për çfarë kohe bëhet fjalë, për çfarë muaj? Do të thonë kur e kishte parë Maradonën në livadhja? Është e rëndësishme të dimë edhe kohën. Po, Odeta më pyet, duhet të dim kohën kur ka qenë vllai tuaj që... Një muaj ka. Ka një muaj. Një muaj ka. Po, e kuptoj, nuk dua ta mbaj gjatë zonjën Marie, e cila vetëm loton të gjithëve na dhimbset, unuroj dhe shpresoj ta gjejmë sa më shpejt Maradonën për t'ia kthyer në shtëpi. Po, ju falenderoj, Odeta, për minutat që i keni kushtuar kësaj çështje, shumë të ndjeshme për zonjën Marie, edhe të shpresojmë që gjatë ditëve në vim, këto indicie që janë bërë publike, që u sapo bën publike, në emisionin Pa Gjurmë të jenë të mjaftueshme për organet e policisë së Sarandës, e cila në fakt duhet të hulumtoj dhe të shkojë në vendjare, pra në zonë e livadhjas, dhe aty në fakt duke u bazuar dhe nga informacionet e përcjella gjatë tyre minutave, të fillojnë një hulumtim të qëndësishëm në detaje për të dalë tek zbulimi i qëndësishëm i Maradona Ibrahimit. Policia jo, asë një gjë, shteti jo, asë një gjë. Aman më jo deta të lutem shumë. Edhe i vdekur më letë jetë, letë ma bijen. Punoj një vit e gjysëm, po është i gjallë. Nuk u kërkoj asë para, su kërkoj asë gjyqe, su kërkoj asë një gjë. Të më lëshojnë djali në rrugë të vetë të marë. Nuk duaj gjë. Të jenë mirë që e mbajtën, a ishi së murë, asë i laqe asë gjë. A ishi edhe nga psiqika tani, është edhe i së murë nga mëndia. Pak më shkrit edhe qarkallet e tia. Ka ruar embrin e ti. Merë me mëndë ka ruar embrin e ti. Gjuna nga zoti, moj gjuna, edhe pula piu i poshtë shikon lartë. I lutet Zotit që pi ujë. A i shpirt një riu, gjuna më i krim, qarë janë këto, kërkoj nga i vdekur, i ngriu të i vdekur të hadhe unë. A i shi vdekur i këpusin dhe një plumbë. Që përret atje më, a i shi mbaruar me ziri në këmbë. Qa kërkoj nga a i, leta bjen të avaros nëna, i vdekur a i gjallë. Të lutem ojo deta, bëni një kontrol ndë janë nga usa shunë. Leti e dhe i vdekur, s'ka gja shu ishte fatitia, ishte shkruar. Ne urojmë, urojmë të mos ndodhur asnjë keqje. S'kam ku të vajte, më nuk shumë dhe sytë, më ka marrë dhe sytë.
moshe s'kam, këm s'kam, korona sheshit, largë është të vinë në Tiranë. Apo të vete ndaj të kërkoj nga Livadhia, ja ku të vete, moj, ku në det të vete, ku në lumë të vete të mbytem, s'kam njëri.